конкрете гаверію нею. Ю. Не здуам тієми веч се щіпта. Ndihmuan për të kuptuar më thellë rolin e lidhjes në formulimin dhe pasurimin e platformës ideologjike të kulturës së rilindjes kombëtare, të letërsisë artistike, sidomos të kulturës politike, e cila i prin gjithë kulturës së rilindjes dhe u dha gjithë pjesëve të saj një karakter të theksuar, tendencioz politik kombëtar. Në kumtesat dhe përshëndetjet e tyre, studiuesit e huaj nga Bulgaria, Rumania, Franca, Republika Federale Gjermane, trajtuan aspekte balkanike televizijes nacional shtirimtare shqiptare, çështjen lindore, tjen lindore, si problem të historisë evropiane e të tjerë. Në fjallën e mbylljes, profesor Alex Buda uroi pjesëmarrësve të konferencës fitore të reja në shërbim të popullit ton të lashtë e gjithmonë të ri, fitore të reja në shërbim të shkencës e të kulturës sonë socialiste kombëtare. Në vitet e zjarta të rilindjes sonë kombëtare, jetoi, punoi e luftoi për mëmën Shqipëri, edhe ideologu e patrioti i shquar i rilindjes sonë, Pashko Vasa. Për 10 vite me radhë, eshtrat e patriotit të shquar u dergjen në vetë huaj, por me kujdesin e partisë të pushtetit popullor, erdhen të prehen përgjithmonë në gjirin e tokës mëm. Në mitingun e organizuar për ceremoninë e varrimit të Pashko Vasës, fjalën e rastit e mban antari i byros politari politike të komitetit qendror të partisë dhe zëvendës kryetari i Këshillit të Ministrave, shoku Manush Myftiu. Qytetarë të Shkodrës, në këto ditë të shënuara, kur i gjithë popullin feston me madhështi jubileun e 100 vjetorit të lidhjes shqiptare të themeluar në Prizren, të kësaj ngjarje të madhe historisë sonë së lavdishme, jemi mbledhur për të nderuar kujtimin e patriotit të shquar të rilindjes sonë kombëtare, Pashko Vasës, njërit prej frymëzuesve dhe organizatorëve të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Dietarit, poetit, shkrimtarit dhe birit të shquar të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë, eshtrat e cilit, me kujdesin e partisë, u sollën për të prerur përgjithmonë në tokën e lirë e të lulëzuar të nënës Shqipëri, në qytetin e lashtë të Shkodrës, ku ai lindi e kaloi rininë e tia dhe ku umbrujt me ndjenjat e larta të adhe dashurisë së zjarrit.
Qonju, shqip, qonju, shqiptar prej gjumi, qonju. Jepte dikur kushtrimin Pashko Vasa dhe ja, në ri eshtrat e vlezërve Prashri. Mbi 100.000 vet kanë dalë të përshëndesin dhe të përcjellin për në banesën e përhershme të tokës mëm, eshtrat e Abdylit dhe të Naimit. E gjithë jeta e vlezërve Prashri ka qenë njëri, ka qenë një jetë që nuk njohu as pushim, as lodhje. Ata punuan dhe krijuan shumë për këtë tokë, për këtë popull që sot i nderon me respekt të thellë. Gjithmonë partia ka nderuar me respekt të thellë luftën burrore të parëve tanë. Gjithmonë partia ata i ka ngritur në piedestalin e nderit. Ja, pran arkivoleve të vlezërve Prashri, shoku Enver dhe udhëzit e tjerë të partisë dhe të shtetit nderojnë kujtimin e tyre. Kandidati i biros politike të Komitetit Qendror të Partisë dhe sekretari i parë i Komitetit Partisë të Rrethit të Tiranës, Simon Stefani, hapi mitingun dhe jep fjalën antarit të biros politike dhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, Mehmet Shehu. Dhe shoqe, të dashur vëllezër dhe motra, qytetarë të Tiranës. Dita e sotme, është një ditë e shënuar për popullin shqiptar, për ne, që banojmë në truallin e dashur të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë dhe për vëllezrit tanë shqiptar për te i kufive të Adveut. Me rastin e jubileut të 100 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, ne u dërgojmë urimet tona të zjarta gjithë vëllezërve tanë shqiptar, në Kosovë, në Maqedoni, në Maltëzi dhe në gjithë viset e tjera, kudo që jetojnë.